Përshëndetje miq, përshëndetje gjithë juve njerëzve të mirë, njerëz pozitiv. Si çdo emision tjetër, unë ftoj vetëm njerëz inspirues, njerëz të cilët kanë çka tregojnë, edhe për jetën e shëndetshme, edhe për jetën e tyre, stilin e jetës së tyre, sukseset, si kanë arritë sukseset, etj. Etj. Me mua, këtë herë, është Granit Rugova. Përshëndetje Gjelza, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit edhe ty që erdhe, se e di sa je i ngarkum, sidomos në këtë kohë. Në fakt, jeta jote gjithmonë ka qenë ngarkum me njerë si sportist, me treningje të ndryshme, disciplina, ato. E tash, një fanë mjëre, si politikan, vishë prap nuk i ki kë sportit. Tregom kjo jeta e re, edhe pse di që ki marë pjesë në shumë intervjisa tash si politikan, por kjo jeta e re qysh po mund është me u me balafaqu them me këtë stresin e ri, me krejt gjitha këto obligime, se e di që nuk e tu punu të torë. Për ata që nuk e din, po punon 12 orë, besa dhe shtuneve dhe djele. Atëherë, po mënoj me pozitën e re, normal që përgjësit janë shumë atë mëlaja, obligimet janë shumë atë mëlaja, mirë po e mira krejtë saj është që prapë punoj edhe bashkëpunoj me komunitet sporti, dhe me thanë me njerës cilë ti kam njoftu në edhe për para, edhe sa nuk kam qenë në këtë pozitë. Për punën që e ceke orarin, dhe me thanë, ka që shumë puna, që shumë kërkesat cilat nuk po mundë në miratu gjatë ditës. Nuk po del dita. Nuk po del dita, realisht, këtu që po do të me punu pak edhe mas orarit punës, mirë po pa dyshim që edhe në vikend, pasi që shumica e aktivitetet sportive, dhe me thanë, bëhen në vikend, edhe qëllimi jonë është që t'jemi sa ma afër klubeve, sa ma afër sportistëve, edhe t'i përkrojmë gjithë do formë të mundshme që ne mundëme. Nështë të krejtë këto klube edhe këta sportiste, këta tri, vajza, djemë tri, e kam pas këtëherë fatin, po thomë këtëherë që ti e tash në pozitën e drejtorit sportit komunës, pikrish se ne, të gjithë ne të afrimit të cilë të njohëm e dim qëfar vullnet i ki, por edhe ata njerë që nuk t'ka njohë ma herët, edhe tash bashkëpunojnë me ty, i ki habit me gjithat entuziasme, me atë pun të ande, se vërtet është mundim po bom përmi një vitë, apo? Po. Një vitë e gjithka me sa e di. Po. Që ti atë shunëve dhe dileve nuk e kitë lirë. Për këtë arsye, po them janë me fatë, sepse tash jemi dëshmitarë të asaj, ne nështë ta në kryeqytet kemi pasur shumë fusha, shumë ambientet, sportit, për cilat kanë qenë vëtëm që thujmë për më u pa, por nuk kanë qenë në funksion. Tash me sa e di, se ende nuk kam lujtë njës në të fusha, me zi po presë me shku me i pa, se vërtet ishin diqka fenomenal dhe tëtë ato fushat tenise që tash janë në kontribut të sportezve edhe krejt atë në vetrive që dojnë me praktiku tenisin apo ato shtigje që janë për vrape, gjitha këto, tani janë funksion edhe me një ndryqim që mundet edhe mbronje dhe tëtë me u praktiku. Po, atër si ishë sportez dhe më lanë që kam fillut mirë me sport nga mosha 10 vjeqare, dhe me thonë këtë punë e bëj me pasion, si fmi e bëj me vullnet dhe thjesht në vjenë natërshet, dhe me thonë një përgjësi shumë atë madhe ndaj sportistëve, pasi që vetë kam qenë sportistë të njëtën, i di nevojat, i di kërkesat që i ka një sportistë dhe që ajo më bënd që të punoj edhe më shumë, dhe me thonë që sa do pak mundohem që regulojmë qoftë infrastrukturën, mirë po edhe për kraje financiare ndaj klubeve dhe sportezve. Po, për kraje financiare besa tash, po mdo këtë sikur ma herët edhe klube treja janë hapë, edhe sa e ki këtë stres, sepse është shumë e vështirë, kur ka shumë klube dhe gjithë vinë me kërku donacion, po thema, është të nga komuna. E vërtet, është sa maj madhë që numri, dhe me thani, klube, kërkesa ma të mëlaja, atër edhe shumë ma ndohet, bugjeti ndohet në ma shumë klube. Knacija, pasaj fillan aty këto me qenë ma e zbejë. Një e mirë është, dhe me thani, vetëm këtë vitë rrëth 18 klube, dhe me thani, treja që në regjistru, edhe kriteret për më regjistru një klub, asë një nuk kanë qenë më të vështira, nuk kanë qenë më strikte, po qëllimi saj ka qenë vetëm që klubet nga fillimi punojnë në njërë profesionale, në njërë me dokumenta, dhe me thonë, ashtu që është duhet jetë një klub, dhe me thonë. Jo, vetëm të maskeon, ashtu. Kjo në ka bo mu mundi mirë, dhe me thonë, se e kanë po për krajën e komunës, e kanë po qasin e drejtorisë për sport ndaj klubëve, dhe e kanë po të arsyshme, dhe me thonë, që të hapin klube të reja. Unë i falendroj gjithë atyne, dhe me thonë, klube të reja dhe klubeve eksistuse, cilë që jenë duke punu për sportin, jenë të punu për trit, për vajzat, sepse në fundit dhe me thonë se cili klub qoftë amator, qoftë rekreacion, qoftë klub sportiv, dhe me thonë i jep diçka qytetit, i jep rinis,
sepse në fund fundit shtetit i vy një populat sa më shëndetshme. Këtë dishta me pyta, është mirë nëse ka sa më shumë klube të reja, po mendoj se po them buxheti dihet që nuk varet gjithmonë nga komuna, jo gjithmonë, por buxheti çdo vit ndohet nga qeveria dhe shumica e njerëzve pasaj mund ta keq kuptojnë, me thonë komuna këtë herë na ndohu vetëm kaq, nuk e kuptojnë që paramenon, si vjetë jënë 18 klube të reja, dhe të të vërtet është edhe për juve mjaftë një situatë tensionuve. E vërtet është, dhe me thamë, për tash edhe duke fillu nga edhe këtë vetë, realisht ne kemi rritur shumë në subvencione, një kërkes dhe të abajmë edhe vitin tjetër, dhe me thamë që ta rritim shumë në subvencione, pasi që shumë e mirë. Pasi që edhe numri i klubeve, dhe me thamë, është rritë. Kështu që besojmë që do ta realizojmë ato, sepse në fund fundit çaja shumë shkon tek klubet, tek sportist, klubet të cilat e përfaqësojnë Prishtinën në arenën ndërkombëtare, klubet të cilat ngrejnë sa më shumë fëmijë të reja, domethënë që të merren me sport, i largojnë fëmijët prej dukurive negative, domethënë prej telefonave. Çdo ditë peshojmë sepse peshojmë që tri ca janë duke u pasivizuar, domethënë mënyra jetës telefoni, këto video gamer të bëjnë veten edhe duhet gjithë bashku si shoqëni të mundohemi që t'i drejtojmë trit ka sporte. Shumë e vërtetë se gjitha këto që i përmendëm, dhe të telefonet, rjetet sociale dhe këto pëndikojnë dështëm apo zdështëm direkt në shëndetin e fëmijëve, në shëndetin tonë, kështu që aqë ma shumë që ka kushte për ta, për me u argëtu me sportet të ndryshme, aqë ma mirë, dhe të direkt ndikon në shëndetin e trive tonë. Por që kur jena të shëndetit, se gjithë emisioni lidhet me ushqimin, me sportin, unë gjithmonë e them magjia e jetës është sportit dhe shëndetit. Kur i kemi këto dyja, kemi një balancë në jetë, atëherë vërtet kemi jetën magjike. Ashtu mundohem të përqaj edhe këtë mesazh të këti. Kur jena të shëndetit dhe të ushqimi, e di që si sportist, o dashtë gjithmonë me pas një kujdes të veçantë, saj përket shëndetit, po se po, po dhe ushqimi. Të regëm kështu, unë e di që ke jetu jashtë, në Amerikë i studiu, edhe atje paka shumë o dash deshte me mësu receta, me mësu me pregadit ushqim. Që ka ti me pregadit? Atër, dalën ushqimi, dhe më thonë, në Amerikë, pasi që kam qenë studime atje, dalën edhe ushqimi në Prishtinë. Atje kam jetu vetë, dhe më thonë, edhe shumicën e kohës është darë që vetë përgadis ushqim, pasi që s'kum pas zhjive tjetër. Se ki pas në anën. Dhe sa kam qenë sportist, dhe më thonë, profesional në Prishtinë, e kum pas mundësi nana, motra, kështu që pak jem distancu vetë nga përgaditja ushqimit, mirë, po për sportist, jo vetë për sportist, po edhe për njerës të rëndom të shumë rëndësishme, dhe me thonë se si... Me dit një shullë pak, se si, dhe me thonë, si mu ushqy, sa ma shëndetshëm, sepse ti mund është edhe me ushtru shumë, mund është me ushtru maksimalisht, po nëse nuk ushqesh mi, nëse nuk merë vlera ushqyset në të mjaftush me vitamina, proteina, këto, atë mundodhe dhe edhe stërvitja dhe ushtrimet me ndiku negativisht. Personalisht, di me përgadit, dhe me thonë, jo, nuk është që di shumë gjana, dhe me thonë, po di mu kujdes për vetën, realisht. Po, aja është rëndësishme, kur di mu kujdes për vetën. Po, që ka di ma shumë, ma mirë, di me përositur që po. Po, anje, edhe ajo është e mirë. Edhe ajo është mirë. Edhe ajo është një dhënti. Po, kur jena edhe të kjo të sportist, edhe të njerës normal të njerës që nuk miren me sport, por gjithësëse duhet me pas shumë kujdes në ushqim, është shumë e rëndësishme ajo që ta e me bu një balion, sepse ushqimet, më barët tash qëfar ushqime konsumojmë, jo gjitha ushqimet nga bojnë mirë, varsisht nga sportet, apo në barët tash nëse është një sport shumë energjik, kërkon dështa ushqime që kanë më shumë energji, nështa dhe me karbohidrate, por normal edhe proteina, që gjitha herë janë, luin rolin më të rëndësishëm në ushqime, si të sportist, si të njerëz që nuk miren me sport, por ty që ka të pëlqen ma shumë kështu me shiju? Unë të them drejtën... Mishën? Se zakonisht këtë sportistat e kanë mishën? Po, masi, dhe me thonë, mishën ka një numër matë të proteina, dhe me thonë, për që ata dhe sportistat zakonisht të ushqenë me mishë ma shumë ti... Për momentin... Që ka ma shumë dhe... Për momentin, personalisht, dhe me thonë, nuk maj dietë strikte, dhe me thonë, për kam një faregjimi të ushqimin, dhe me thonë... E bën një balans... Pa tjetër, e mundona që sa ma shumë, dhe me thonë, me angër pem, perime, mishra, dhe me thonë, edhe mundona pak mi, karbohidrate, brumëve, ndyrave, uj me konsumu ma shumë, uj me liman, dhe me thonë, mi, edhe këtën e pjevë me sheqer, pjevë të gazume, edhe me qita
edhe me pak aktivitete sportive, po. Dhe më thonë që me majt një farë balancit fizikun. Dhe më thonë kështu që një gjë tillë, dhe më thonë një kësha rekomandu edhe gjithve. Një disiplin, një orar. Nuk ka nevoj me hinë dieta strikte, dhe më thonë një mujt, dhe më thonë dietë strikte. Edhe mas një ove mjë këthy prapa saj rutinës dhe vjetër, dhe më thonë kur munën gjatë gjithë kohës me majt një farë balancit, nëjse naj ditë ndodhë, ka naj diçka munët me përjashtu, po në përgjësi do më thonë me majt një balanc të pem, perime, uj, më mënu mës me hangër vonë, do më thonë mas orës 8-9, që ajo shumë rëndësishme. Kështu që me që atë, po mënoj edhe njështë rëndon të sportistat munën me majt një farë vijë. Me majt një vijë, gjithë që është shumë e mirë për trupin që mësë me ljevizë shumë në kilogram. Por, unë e di që ti pavarësish kësaj, po them edhe 12 ore, di që takime, pastaj ke shumë gjona që po dush me dalë edhe në teren, që ndoshta ka raste që edhe nuk i nevoj, po ti po je aty mes trive, krejto. Po e di që njëtën ko, kur po ke ko, mbrëmje, apo mëngjeset herët, po dalë edhe po hecë, po e bën një kilometral, sepse edhe zyrja, edhe këto janë punë që fillojnë edhe mendjen pak me ta lodhë, ai ambienti mbyllën, e sidomos për juve sportista që jeni mësu gjithmonë me qenë aktive dhe të lirë, po them si kur ata zëqt që fluturojnë edhe për një herë me qenë me një zyre, po ti vërtet shumë mirë i kime na gju gjithë ato. E vërtet që nga rkesa dhe me thonë stresi përgjësit, ndikojnë edhe në fizik, dhe me thonë të lodhen më shumë, ngarkojnë më shumë, edhe pa dyshim që duhet që ato dhe me thonë më marrë me aktivitet sportiv, fizik dhe me thonë edhe ushqimi. Për këthejna pak të kalumës, dhe më thonë aksidentin cilin e kemi pasur. Këm dosh me të pyta. Aksidentin cilin e kemi pasur dhe jam i dëmtum edhe në gjuhë dhe në kra, edhe që për më këthy, dhe më thonë me ushtru apo me stërvit ofër 100%, që duhet mi operu dyat, gjithë të cilin nuk e kum pasat energjin, as vullnetin për me hynë në qatë ndërhyre. Kështu që dhe më thonë jam i limitum edhe në stërvitit, dhe më thonë nuk mund qëj pesha, sepse tash e kësha shty edhe fitnessit, në më tani isha marrë edhe me fitness ma shumë mirë, po prapë për kunder këjtë këtune e gjej një kohë, dhe më tani ndalë eci, apo ndalë vrapoj, apo me tega atleta, sa doj që sa me majtë vetën pak aktiv, dhe më tani realisht se me luftu, dhe më tani qatë nga rkesin edhe përgjësit stresin që ta kryon, dhe më tani puna përgjësia që kemi. Une këto deshta me cek pak më vonë, se ti ke qenë që thonë në top form, kur është dashtë me ndalë profesionin, dhe më thonë basketbolit, ke qenë njeri, të them kështoj, njeri ndë sportistat më inspirus të këtrit, ke qenë edhe ke pas edhe një rekord që nuk e dija ka ty dikur, sa e di jo ende, 110 kosha. Une shpesh e paranoj e thamë vetëm me lonë koshin edhe kështu vishë në gjykjet lira, me idhon janë shumë t'lo dhe dora. E le ma kështu gjatë lojes 110 janë vërtet shumë. Edhe në top formën të ande, për fatë ka që aksidenti, ka qenë aj që ta ka ndalë gjenë që i ki dash më shumë të punën. Dhe me thanë, ta shpikthejna të viti 2011, dhe me thanë atë kohën kur arrita me thyqa të rekord, i cili është edhe rekord botërorë. Është rekord dhe botëror, dhe me thonë, të bënë mundi mirë, realisht mirë, po rezultati këtë asaj ka qenë puna, dhe me thonë se vetë me punë, me përgaditje fizike, mund është me bani santil, mund është me kanë super letarë, super talent, nëse nuk je i përgadit fizikisht, është e pamundën, dhe me thonë, me arri deri të... Pikrështë e pikë, 110 pëtet janë... është këgja e fështirë, dhe me thonë, po e të pakëtën është një rekord, një diçka që ka me të përcjel të njëtën edhe thjeshtë bën krenar me ato, mirë po është edhe një mesaj, do me thonë edhe për tri, që një me munën mua rritë edhe do gjana cilat nuk jenë normale, që në pak ma të mëdhaja gjana cilat kam bo pak buj edhe jashtë Kosovës në Evropë qoftë edhe në Amerikë. Që është e thanja, një andër, pa plane, pa pun, me të vetëm andër, kështu që ti ki punu shumë, e ki pas pëtëm për fatë ke që kur ki qenë në kulmin e karierës sënde, është dasht më shkëput, por ja ki është jeta dhe është e mira që ti prapë nuk jendojnë, prapë ki qenë shumë aktiv në basketbol, një ku ki qenë edhe në federal, që ki bo edhe aty punë super të mirë, ki ndryshu shumë gjana, kanë qenë shumë gjana të mira, edhe pastaj i kemi tash, po them, komunën, politikën paka shumë, por politika që lidhët
po tha me rinimin e sportin. Unë e tha ma shumë politik sportive, dhe më thonë që limi jam e që të punoj sa më shumë për sportin, për rinim, dhe më thonë për shëndetin, që ajo synimi jam, që ajo është edhe arsyja pse e ku marrë këtë punë, dhe besoj që me dëvërtet në fund fundit, kur të krymë këtë mandat, kam u pa dhe gjana cilat veç ka fillu, ka dhe shumë projekte tjera që jemi të bogati, që do të fillojnë, disa do të kryen, kështu që në fund kam u pa që me dëvërtet u punu diçka në Prishtinë, vjen keq me thonë, po me dëvërtet nuk ka diçka të madhe që u punu në Prishtinë nga komuna e Prishtinës. Jo, gjana që shien nuk bën as me tarë keq, nuk bën me qenë njëri modest, është mirë me i cekë edhe mi përsërit. Unë e gjithmonë thonë edhe gjanat e bukra dhe këshillat e bukra është mirë njëri mi përsërit, sepse nga një herë harohen, është mirë mi a u rikujtu për gjithësi njerëzve, por edhe vetët shpesh. Tash nalemi pak të ushqimi. Unë sa do me pregadit shpageta, e di që shpagetat të pëlqejnë edhe kryesisht këtë njerëzve ju pëlqejnë pastat, por është një recet që është shumë e shpejt, në emisionet i mija gjithmonë e bëj recetat që në shpejtat, shëndetshme edhe të shishme. Mundohem me qenë sa ma praktike që edhe për ata njerë që fare nuk din me gatu, kam në mësu një recetë, tëtë kjo recetë maksimumi i duhet, unë për bëjë 20 minuta, po maksimumi i duhet 15 minuta. Okay. Edhe pse këtu pasta të zeza, jënë dhe tonë nga Helda, kanë shumë protein, magnezion, jënë gluten free, për ata cilët kanë gjishmëri ndaj glutenit apo janë allergjek, unë tash përshoj njerë se tu fol u habita, po s'ka lidhja, përshoj ujin me unë zi, të qasë kështo, të këshu tash dhe një këmë, mirë është. Dhe tëtë, dhe i bëj, janë shumë tjeshta, pasta me vaj u liri, dhe me thonë kombinim vaj u liri me vaj avokado edhe karkaleca me butter. Okay. Hudra bëse nuk të pengon, se pa hudër nuk është që shiojnë kështu for gjanat, ka marrë kështu hudër pluhën, që është shumë e letë me u pregadit, pashtë mës me pjekat hudrën apo mësme. A e din për shembull si matet pasta për një person? Zakonisht matet me këtë kështu me këtë rumullakin me thonë. Po nisë, unë e di që ju sportistat në përgjithësi hani ma shumë. Hajna pak ma shumë, realisht. Unë e qasë për çdo dhe ma shumë. Si gjatë kohës, kur kemi qenë aktiv, dhe me thonë edhe duhet pa tjetër me mushqy pak ma shumë, sepse edhe shpenzojmë, dhe me thonë kalori edhe energji ma shumë. Normal. Në fakt, këto investime që po bëhen, që unë po qasë pak ma shumë, këto investime që po bëhen komunën e Prishtinës është diçka shumë e mirë, këto e marë parasysh që ambasadorët më të mirë të shtetit i kemi sportistat edhe vazhdojnë me qenë. Në që të monë, e kësha ndoj që tash një lajmë të mirë dhe më dhajnë i cili ndoj dhe javën e kalume, vajzat e Prishtinës të futbolit, dhe më thonë vajzat e reja pe 6 dhe 12 vjetë për afërsisht. Mësa to që kanë qenë Spanjë? Po, kanë pas ftesë zyrtare, dhe më thonë pe klubit Barcelonës, dhe më thonë pe një venit, po, cili nuk e ka njohë, dhe më thonë Kosovën, edhe kanë në për medjat e Spanjës, po, medjat e Evropës, edhe qaj e për neve që the atë, dhe më thonë qaj është ambasador i Kosovës, dhe më thonë vendet, cilat as politika, as kërkush nuk ka mujt me depërtu, ka depërtu sporti, dhe më thonë për atë edhe duhet edhe si qytet, edhe si shtet, dhe më thonë ta kem një fokus të veçantë të sportet, mundohem që të kontribuojmë, të investojmë sa ma shumë në sport. Absolutisht, si do mos të marë parasysh që kemi vërtet talenta në gjitha sportet, qoftë në futbol, qoftë në basket, për fat keq në basket në është ta shumica, unë e di edhe prit kalume stande edhe në Kroaci, ka pas shumë fjallë që kam pas me të ndalë klubet të ndryshme, po dihet në atë ko, edhe shteti ka një traj. Atër ka qenë situatë ndryshe, realisht, po, tash, e mira është që tash pej së qoftë basket, qoftë futbol, karate, dhe më thonë, shumica e federatave të Kosovës janë të njohura ndërkombëtarisht, dhe më thonë. Po, para, e qaj është. Në kohën, kur ne ishim duke lujtë, ose kur ishim edhe matri, dhe më thonë, asë një nga federatat nuk ka qenë e njoftë, dhe më thonë, edhe këtë garat, kretë ndeshjet i kena zhvillu në Kosovë, dhe më thonë, nuk ka pas dikush që ka mujtë me të pa. Tash gjeneratat e reja, dhe më thonë, pej U10, pej U12, 14, e kanë mundësin dhe më thonë me marë pjesë në përgara ndërkomtare edhe kanë vizibilitet më të madhe dhe mundën menagjer apo klube që nga mosha e re dhe më thonë mi pa, mi targetu, mi përcjellë edhe që ata lojtara apo lojtare dhe më thonë tardën mundën me shku në ekip tjetër, në ekip shumë më të madhe cila ka bugjet edhe thjesht mundët mi andreqë
jetën vetit, familjes, mirë po në fund fundit edhe me përfaqësu qytetin edhe gjithë vendin. Me prezentu qytetin e shtetin. Kjo është e mirë, se në këtë kohë, dyrt janë më të hapura, është më lehtë, vetëm duhet më shumë investime. Nështë, e tash kur jemi të investimet, a ke ndonjë informacion që ka do të bëhet me sala të reja, se di që ka qenë një ide, por kërkohet bugjet po, kogja i matë. Realisht që tash pak ma urgent është renovimi i salës të vogël, dhe me tonë, po, pasi që parketi... Po, kjo sala që është kërësoja. Po, parketi është një gjendje shumë të keqe, po, edhe ata jemi në koordinim edhe me Ministrinë e Kulturës, Rinjë e Sportit, edhe besoj që po, dhe i ka fundi i verës dhe të vendoset qka dhe të renovohet. Jashtë asaj, dhe me tonë, e, kam fillu procedura, jemi procedura për ndërtimin e një fushë një salës tjetër, dhe më tonë në kampusin sportiv në Bernicë, një salë cila dhe të jetë në realisht projekti maj madhë në aja që është investu në sport në Kosovë, dhe më tonë dhe të ketë rrëth 8.000 ulëse, realisht projekti i parë. 8.000 ulëse, dhe të paka shumë si sala vjetër që ka qenë që është gjithë. Projekti i parë ideor ka qenë me 5.000 ulëse, dhe më thonë mirë, po tash edhe në komunikim me FIBën, për me dasht me organizu edhe ndeshje nivellit më të lartë të ndërkombëtarë përfaqësuese, të etiketë 8.000 ulëse, kështu që jemi duke modifikuar. Kjo që ka si rregull, çata po. Jemi tu e modifikuar çatë sallën, domethënë edhe me rrit kapacitetin me bën 8.000 ulëse, që tani çdo nivel çfarë do qoftë kompeticioni garen me shumë më zhvillu atje. Shpresoj që dorë zoti që të shkojë çdo procedurë mirë edhe në fund të lansohet si projekt, domethënë sepse kam qenë një prej projekte më të mëdha në herë në sport që u investu në Kosovë dhe një projekt që me të vërtet ja hap dyrt edhe ndreq infrastrukturën, domethënë është e mirë edhe për biznese, për klube, domethënë se për gjithë komunitetin. Për gjithë komunitetin, jo vetëm sportiv mirë, po edhe për gjithë popullsinë, domethënë. Se tu e marr parasysh që në këtë sall vërtet është bërë shumë e zënë se krejt klubet, realisht domethënë kemi dy klube. Isha shpesh tu prit për me kryer terminin, për shembull ekipa basketbollit për me hi voleybolli apo hendbolli, edhe krejt janë orari është shumë i ngjeshëm. Kërkesat janë shumë mëdha, do janë kërkesat janë shumë më të mëdha se sa që mundën kapacitetet që i ka palestra e kësaj edhe palestra e njëtetorit, dhe më thanë. Tash, nëse ndërtohet kjo, dhe më thanë një numër i aty një klubëve, edhe aty një aktivitetet të një dalin atje, lirohen hapsina, lirohen edhe termine, edhe për klube më të reja, edhe për klube më amatore qoftë. Edhe tjetra është që kur ki kushtet infrastrukturën atëherë edhe të hujt mundën marrë më letë me i pa me identifiku talentat për pse jo me i marrë një kontraktu edhe me i dërgu diku një ashtë që... Ne e pom ndeshjen e fundit dhe më thonë që e patë Prishtina me Trepçën edhe kërkesa ke shumë e madhe dhe më thonë po basketbol kërkesa ke shumë e madhe për marrë njerëz në salë se sa kapaciteti i salës. E vërtet, edhe ka qenë vërtet një asë. Tash vinë edhe ndeshje ndërkombëtare, dhe më thonë basketbol, handball, volejbol, dhe pa dyshim që ka me pas nevoj, ka me pas kërkes për qytetarve numër sa më të madhe. Qytetarve të anë, për besa edhe të hujshë po vinë, se shumë shpesh po vinë, po i shohim edhe të këto dhe të tëtë që po luhën edhe këto të futbolit, shpesh rrugët e Prishtinës po mbushën me shumë tri nga Evropa, që edhe kjo tash automatikisht lidhet me shumë gjana tjera, dhe tëtë që janë të mira për shtetin tonë. Ka shumë të ri që kanë ardhë me për cilë një loj futboli apo basketboli, e pastaj kanë ardhë prapë në Kosovë, në Prishtinë kryesisht, për i kresh që ju ka dukë jeta interesante e të rive, i ka pëlqyë dhe ka ardhë prapë e kanë vizitu. Për që si Prishtina, dhe me thonë, rinia e Prishtinës e ka një energji të mirë, dhe me thonë, edhe janë, këto për foli për eksperiencës, pasi që gjithë vitë, dhe me thonë, gjatë karierës, kemi pas lojtarë të hujë, qoftë Amerikanë, kuratë nga vendet ndryshme të botës, të cilët në fillim, që shtregojshin, fillim gjithë kanë qenë skeptikë, kanë qenë skeptikë, a me armë Kosovë, lajme, që shane e kënej mirë, po tash, dhe me thonë, unë kam kontakt me një numër shumë të madhë për i tëne edhe do për i tëne edhe nëse edhe pse kanë kry karierën, po mënej, jënë këthy para 4 viter, 5 viter, ende vinë ka njerë këtu vishë për qef, dhe me thonë, i ka metë një shije mirë për vendin. Kështu që edhe ajo është një plus i madhë për njerë. Si dhe mësë pëmdu këtë krejt sportista që vinë, shumica e tëmve edhe këtë jetën e natës
e kanë kështu për qefin në Kosovë, se ju duket jeta e natës super e mirë. Granit na deri sa falem, unë po të regaj kështu, këtu kam vënu, kam vendosë të vaj ulliri, shumë pak, më me thonë një lukë gjelës, të marë parasysh që këto tengjeret janë super të mira kualitative dhe nuk ngjiten. Këtu i kemi karkalecat, po i prej kështu, nuk po i do ashtu në formë copë, se kështu pjekan më shpejt. Të tëtë shumë shpejt për 6 minuta këto dhe që janë të gatshme. Edhe të e marë parasysh që janë të freskëta, nuk kemi nevoj shumë për, për mi Nuk për t'ilu ashtu gjalla si sushi, Unë e për ndryshe, jam konsumus shumë i madhi vajit të lire, dhe më vanë. E mujt në gjdo ushqim, me mujt në gjdo ushqim e kësha qitë. Edhe i ki kështu do vajra u lire që ti sjelen, prej kështu të mam organike, bio. Ushqime nuk e dija e ke ma shumë krep, a hanë ma shumë krep apo jo? Po, matë njënë, po. Ok, unë e këtu e ka një lukë normale, një lukë qaj që i thonë, apo lukë të mesme, jo qaj të ato se shpesher të luga të qaj, të i përzima të qaj, të i pina të qaj në zi. E ta shke ka të lume së fik, do të tjetër unë që është të mja bo, me largu. Për parë se nuk vënoj, dhe ishta pak ma heret me vënu, po nuk jam fatë që i vënoj për parë se. Edhe këtu, pasi që të pjekën këtu, fillojnë mu pjek, okay. E ullim pak zjarin, edhe pëse zjarin nuk o qa që i të ta të gëj. Se kam të duve që më shkush. Dhe shë shumë shpejt bohën. Për momentin... Këne nuk ju vjen, nuk ju vjen, nuk ju vjen shumë për mu Jo, për shumë pak, pjek. Shumë pak. Dhe të të them 5 minuta bile në shtenë shumë, po që edhe këtu shpagetat e zeza, dhe të të që janë po i quj pak a shumë janë edhe dietale, oh. Se nuk kam fare fat, por kanë shumë protein. Këtu mbi ju vjen pak ma shumë oh. Me uzi, por që edhe këto edhe pak janë gati. Besoj që ty të përqenë ma al dente kështu me qenë ma të jo shumë të buta. Shpageta me siguri ki pregadit edhe jashtë, se është... është ushqim dhe më dhonë maj shpejt, edhe është e merë një sasi të karbohidratet, të energjit, cilën e shfrytëzojnë nëse ki, si dhe mësë para na Evropja, diçka të bynë energjit, cilja të rejtët shpejt, dhe më dhonë këtu që pasta, shpageta dhe më dhonë është për ushqime pak ma të shpejta dhe ma të leta për mi përgatit. Po, edhe soset, varsisht që ka i bënë edhe këto? Realisht soset, mas po, nuk kom provu shumë sosra, ashtë të zakon e shkoj me vaj ulliri. Po, po ani, ajo është gjerë ma e mirë. Ma klasike, po që ajo më përqenë edhe ma e leta. Edhe klasike e leta edhe njëtën kohë. Ka njerë kur du pak mishtu edhe vlera proteina, dhe më tonë edhe me mishpullja, po diçka. Po. Spinaq, si brokli, po në përgjësi me vaj ullire. Si tash, për shembull, kemi sasi duhur proteinat, se dhe karkaleca dje që kanë sasi të madhe të proteinat, por edhe pasat në përgjësi kanë proteina, e sidomos kjo nga brumi heldës, dhe të të ka shumë proteina. Dikon në 100 gram këto, pasat duhur me pas 10-12 gram proteina. Kështu që është mjaftushëm. Tash këtu i qetëm pa krep, tash tu për i qesë hudrën. Okay. Hudrë i qesë pak ma shumë, se vërtet unë e du hudrën përveç është të shëndeshme edhe gjdo ushqimi i jep shijet mirë. E si dhe mos pastave, që në pasta unë po them, kur ndë njëherë jam në atë kohën që jam vërtet unë edhe du diçka shumë shpejt me pregadit, i bëj pastat vetëm e vaj ulliri, pak hudrë, pak parmezan edhe është e mjaftueshme, edhe merr vlera ushqyese, edhe në njëjtën kohë është që këto më veç janë gati. Tash në njëjtën kohë du me këtu e kemi butet. Okay. Nuk është shumë, do të thotë këtë janë këto sasi për një person. Por edhe buteri është buter organik, gluten free, edhe buteri jep vërtet një shije, se pastaj kur bëhet kombinimi i shpagetave, ato shpagetat bëhen më që më smiqit sës dëbarë dhe këto, ne bëj vetëm me butarë. Shto. Që pak shtu për kamerën, sa mi po duket. Këto mo lërësht mujë me nalë komplet zjarën. A përshër, është shumë e letë. Proces shumë e letë, po them vetëm adonjeri.
se unë nuk met. Ushime, dhe më thonë përgaditja, ushime të pak duhet me konë dhe me dosh, dhe më thonë, pak absolutisht. Dhe me pas pasion. Po. Jo veç me thonë të bëj sa me hek qafë, ose sa veç më shy. Sidomos, edhe kur je pak artist, atëherë kime pas shumë let me u gjindë në kuzhinë. Mur është me 2-3 gjana me i bu. Po them, une tash i mura karkalecat përshkak se kanë ekstra protein, por dikur që nuk i donë, mundet vetëm me perime. Të ke funit, mundet vetëm shpagetat, me pak vaj ulliri, me pak hudër edhe parmezan. Edhe është pushqim edhe i shëndetshëm, edhe i shpejt edhe krejt. Dikur që nuk donë. Pastaj ti shpagetave mund është brokoli, çka do që kejnë në frigorifer, çka do perime. Ja, kjo është gati. Po e lojmë kështu, tash kjo një farnyre është kryu sosi, është pak kremoz, edhe kur vinë edhe shpagetat, është diqka fenomenal. Të po e lojmë kështu, kështu shpagetat janë për pak gati. Granet që tu janë gati, të marë për asyshe dhe që që tash unë zakonisht nuk bëj kështu me ujë, por tash po i e kemi kështu, po i qasja të gjatë të nxehta. Të marë për arsye që nuk i dona ste shumë të zjera, mendoj që janë perfekt. Janë mjaftë ushëm. Tash në fund, për mos më kap, më falni për zhurmën, për më smu kap shpagetat me zveti është gjithmonë mirë pak me u shpërdoja me ujtë ftakt. Me siguri e dhe në këta, po në për tham kështu për gjitha rast. Kër shpërdoja me ujtë ftakt, ato që janë kap shkapën me zveti, i ndojna. Edhe tash, kena sasi pak ma shumë, këto. Aromën këto shpageta e kanë tepër të mirë. E pusim krejt në këtë terën tjetër, edhe zbashku me atë buterin, ato melmesat, vajullirin, gjitha ato, po i bëjmë kështo, po i përzim. Përshë e shumë e thjeshtë. Edhe nuk ka diqka tjetër, me thonë, nëj salcë artificiale këto që jënë të gatshme, edhe bëhet shumë shpejtë, se shpesher normal që edhe ato jënë shumë të mira ato që jënë të gatshme, i blejmë, i praktikojmë përshka kështojmë përshka kohës, por edhe kjo ke shumë e shpejtë. Me thonë, salcë e pregaditën shpejtë, edhe shumë e shpejtë. Jo e konservume. Së kam pritët, shumë mirë po doken, nuk po dyshojtë dhe më thonë edhe përshijem. Shtonë. Tash kjo është e gatshme. Edhe tjetra është që parmezanin une e qes mrana, që më shpënda juftën për zbukurim që ja qesim, po thjesht mu shkri djathi mranda, edhe parmezani e din që ka sasit madhe të proteinit, është djathi që bileqyhet mbreti djathrave përshkak se ka mas shumë të protein. Pe kri djathrave, parmezani ka sasimet madhe të proteinit. Dhe të gjitha i bojnë kështu. Se pak për ty, pak për kamerën, për e të regaj, edhe ngjyra është shumë e bukur, se shumë ka rëndësi edhe që është do këtë për synin. Tash, të lirisht pi pak ujë, po ma mërmeja që ki nevoj, a pin ujë kështo gjatë ditës, mjaftusha? Po, në përgjithsi po, dhe me dhe në gjithmon një shishe dy i këm të, dhe me dhe në të kompjuteri, edhe pse ka njerë po thëllohet njeri në... Në punë, po harran me pi, po pa tjetër dhe me dhanë njerit duhet minimum 2 dhe në 4 që pe gjasis, pe i peshës, po minimum edhe për njerët me peshën ma dvogël dhe me dhanë minimum 2 litra. Aktivitetet që janë? Po 2 litra nuj duhet mi konsumu. Pa tjetër, kur që është me gjas kështu, e fillon me gjesin me ujë? Po, senën e parë dhe me dhanë e filloj me ujë edhe gjithmonë parasën e flajtë e pi një gotë ujë. Kjo është shumë e mirë, dhe ta që është gjëja maj mirë me fillu ditën, me ngjeset, po e them ashtu, me ujë. Sëse trupi ka nevoj për hidrim gjatë natës. Me limon, pa limon, që shi... Me limon, zakonisht, dhe me vanë. Ashtu pytjet, po t'i bëj une e kështu ekstra... Me limon, pa si që po mënoj me qatë të randë, dhe me thonë me marrë dhe një sasit vitaminës. Vitaminës C, si dhe mështë të pjesa e dimri dhe më dhonë këto griprat sa dhe pak me forcu imunitetin. Shumir,
Apo merë që vitamina ekstra? Kove të fundit jo, po duhet, dhe më thonë, mjanis. Tash janis edhe sezona e verës, dhe më thonë, nxehtësia, dehidronieri ma shumë edhe duhet pa tjetër. Dhe më thonë, nuk ka ku gjithë keqër me marrë edhe vitamina po, apo minerale për mes kapsula, dhe më thonë. Që kjo po duket. Është edhe duket mirë, është edhe shumë e shishme. Unë e kam një diçka që po duket janë trollë njerëz që derisa pregaditen nuk testojnë, nuk i testaj. Se duket që patjetër ka me dal birë dhe nuk i testoj ato shihet edhe duket që ja më me provojnë sot. Patjetër vish ki kujdes, është pegi e nxit. Ja të. Fillon pe karkaleca, më mirë se me qyra qysh janë pjek, a kanë përfit mirat sosin, se dhe ajo shumë është të rëndësishme. Tepër është shishme. Ta shpagetat pak, edhe na t'lojnë ata shtu qetë me hangër, veç prove edhe shpagetat që t'i kam, t'kam dëshmitar kështu para tjerve që kanë dalë shumë të mira. Buterja ka donat shien, shpesh praktikuhet edhe pak lëng limoni. Unë me qëllim këtë atë nuk e qita se... Gjumë që ndurë, dhe më vanë, tepër, tepër e shishme. Përveç që ka vlera shumë ushqy, se dhe më thanë, edhe te për e shishme. Edhe shpejt. Dhe të të kjo unë dalë tek mu, kur e fillon me servu. Dhe më thanë, i kësha sugjeru shumë restorantët që te marrin. Si specialitet, nëse jep drejte, nëse jep drejte, dhe më thanë. Pa tjetër, duna me shku me marrë kështo atë certifikatën që është by deal, dhe kështë po bëjnë. Te për e shishme, kjo që ndurë. Ta shti diri sa e konsumon të tërën, që më sme lanë, na përshkojmë pak me marketing edhe te pjesa tjetër. Granet, më ta bu një pytje për lidhje me pjesën e kuzhinës, se e di që për sportista është shumë rëndë kur për një herë shkëputën. Ndrysh është mosha, që veç e pregadit vetën, gradualisht, që është momenti, koha që duesh me u penzionu, për e quja ashtu. Por kur është kjo penzionimi i vëndshëm, dhe të që duhesh, tash, në kulminacionin të të karierës, si ki prita ta, e ki marrë shumë emocionalisht dhe si ki te kalu gjitha ato? Pa dyshim që ka qenë e dhimshme dhe me thonë edhe më ka vyt një kohë ko gjaj gotë me pranu si fakt. Po prapë qaj aksident, qaj fatkeci dhe me thonë ka të regu që pa marrë parasysh qatë që ndodhë jetë, dush me pranu si fakt edhe dush me vazhdu tutje. Fatë në fatkeci për mu ka qenë sepse shumë shpejt jo më angazhu në federat basketbolit, dhe më thamë prapë kam qenë ofër njerëzve me cilët kam lujt, me kam bashkëpunu, dhe që ajo sa do pak ma ka lecu, dhe më thamë atë dhimëtën, atë dëshiren që kam për basketbol, për sport. Po më përgjësi, dhe më thamë është e dhemshme për shdo sportist nëse i ndodhë një fatkeci apo një lëndim a qa do qoftë dhe duhet me mu pensionu para vakti, dhe me thonë. Sepse tjesh sportist profesional, dhe me thonë, është pe njësive, pe njënja matë mira që mundet me pas dikush, me përfacu qytetin, bëhet krenar, një qëtë mas pari bëhet krenar për vete, kër e fiton një ndeshje, një kampionat, qyteti, dhe me thonë, ndeshjet, kër lunë për Kosovën, e përfacon Kosovën, ekip lamurin e Kosovës të, dhe është një emocion shumë i malë, mirë, po prapë, dhe me thonë, jeta është mister, jetës nuk i dijet, edhe qatë që i ndodhë një dush me pranu si fakt, edhe më mundu me te i kalu. Kjo është aja e mira dhe një mesaj shumë i mirë për gjitha ta tri apo gjitha ta njerë që përjetojnë momentet të ndryshme njëtë se gjithë ne kemi përjetu sfida edhe ka disa që qohën më njerë në kamp sepse kam vullnetin, kam inspirimin që është shumë e rëndësishme ndoshta edhe njerës për rrëth i ndimojnë shumë që fatyut ka qenë që njerës për rrëth i ki pas që nështë aja dhimbja jote me u lecu, jo krejtësisht me u shduk, sepse e di që edhe tash e kësaj dit e të mungan, edhe kur je në sal dhe gjitha ato i ki ato emocionet ati shakon, se ti endi i ri, endi i ki një mosh që
Ende kishe shumë me praktiku. Realisht në shtat deri tash edhe isha kanë prap, domethënë na tash gjithmonë isha kanë aktiv, domethënë mirë, po prap që peceki prap e mirë është që është jam prap offer sportit, prap offer sportesve edhe çajo sa do pak ma ma hekat fan gjësinë atë nevojën për për të qenë sportist. Ndoshta edhe kjo është ajo që dikoj punon besa 12 orë, 11-12 orë në ditë, tashmë nuk po dihet, po edhe vikendeve ndoshta ajo që dashuria e madhe ndaj sportit edhe me qenë sa më afër dhe kësaj ndoshta po e përmbush ato që realisht për momentin domethënë tash nuk ke ndeshje domethënë me fitu një derbi ose me jap 20-50 pikë ose me fitu një kampionat, tash që ajo është manifestohet ndryshe, dhe më thonë me kry një projekt, me bo një hapsi, një fush, me bo një shtek të vrapimit, një zhveshtore, qa do qoftë, dhe më thonë paka shumë edhe po me e për emocionin në gjësin e njëj, si kurse kur e fitojshim një ndeshë, apo e fitojshim një kampionat. A keni mendu, për shambull, e di që dhe i tash nuk ka qenë kjo, që për shambull dhe se fitan jo vëtëm të basketi, tash mos ndalim dhe të këtë tjera. Ne që na pi referume në po, se basketi është më i famshëm, edhe po për shambull nëse klubi Prishtinës fitan ndë një deshje me ndërkombëtar, a keni mendu për shambull edhe për në një bonus apo dhurat, mi stimulu më shumë, ose me pas një letësim, apo diçka tjilë? Realisht, klubi i Prishtinës, si kur shumica e klube, si kur gati gjitha klubet e Prishtinës përkrojnë, dhe më thonë nga komuna në performa ndryshme, me shumat ndryshme, neve tashma se vishë e përmene Prishtinën, Prishtina e bën krenar, gjithë qytetin e bën krenar, dhe më thonë, krejtë Kosovën, dhe më thonë, sepse një farforme basketbolli i Kosovës në arenën ndërkombëtare njihet përmes Prishtinës. Për shkak ka fitu Ballkan Ligën, ka shku në FIBA Eurocup, ka shku në Champions League, kështu që i gjithë qyteti edhe veni krenohet me të arriturat e klubit të Prishtinës. Edhe lojtarët, sa e di, Prishtina ka fillu një ndërrat të klubit e para, kur ka fillu mi marë dhe lojtarët prej NBA që kanë qenë tuje dhe njerë që vërtet kanë qenë profesionista dhe me emër. Ta shvon dikur, e di që dikush pe FIBA-s, e kisi e dikon pe FIBA-s, sa e di... Po, realisht, para dy jave e kemi pru, dhe më dhanë, si komun, si grani, dhe më dhanë, ma shumë edhe me lidhje personale, dhe më dhanë, mirë, po edhe me përkraje maksimale të federatës, kemi pru një trener i cili ka përnu në NBA, dhe më dhanë, me lojtarët NBA, edhe i cili ka shprejt dëshiren, dhe më dhanë, tu ljobu në forma ndryshme, ka shprej dëshirën dhe me thonë me ardhë në Prishtinë, mi trajnu trajnerët e basketbolit, mirë po edhe lojtarët. Edhe besoj që ka qenë një trajnim dy ditorë shumë i mirë, po thëmë për veti prej moshës 10-vjeçare mirë në jo marrë me basketbol, dhe me thonë tash për bjerë në 27 vjetë, që jëmë basketbol edhe qëto dy ditë bashkë mësova sene që nuk i kësha ditë dhe më thonë ma për para, ose i kumë bapë, ose kumë ditë pëse për i bojmë, edhe tu diskutu edhe me trener dhe më thonë gjatë ditës, paka shumë njëjtin feedback e paten edhe ata. Mënoj që me të vërtet ke një trajnim, një seminar, dhe më thonë shumë i mirë, pëse ke pak i shkurt mirë, po dhe diçka shumë të mirë, shumë profesionale, diçka që trener të lejtartë, dhe më thonë mundet me shfrydzu, dhe më thonë ajo nuk, ndryshimi nuk ndodhë sëtë për sëtë dhe sëtë për nesë. Mi po e kuptan një farë qëlimi, apo një farë lëvizje trupit, a diçka, edhe shkon të e praktiku në sërvitje, atë një kur vjen koha e lojës, dhe më thonë, më ardhejt e perfekcionizme. Kjo është shumë mirë, edhe pse po them koha është kurt, po pas këtë mësu ka gjatë shumë edhe njeri ka njeri duhet diçka pak që pastaj më fillu me hulumtu për një informatë të vogël. Edhe kemi lënë një për i kalon, i kemi lënë përshtypje shumë mirë, domethënë edhe si komunë, si federatë, si qytet, edhe ka shprehur dëshirën që edhe vitin tjetër domethënë me ardh prap, domethënë mirë, po me pru edhe një lojtar të NBA-t bashkë me të, dhe me thonë, edhe ato që i stërvit, që i tregon me ka një lojtar i NBA-t, dhe me thonë që i praktikon, që i demonstron. Përveç të gjerata dhe kështu teoritë, më u po dhe në praktikë. Me ka edhe në praktikë. Kjo është e mira. A keni mendu që në të ardhëmën me eftu kështu njështë që nështë edhe me i pa lojtar të eri, që me zhjenë në italian, pse jo nuk i djet, nështë edhe me dërgu? Pa dyshem, dhe më thonë, aty pa të lojtarët Prishtinës, tri cili demonstration, pa të dhe vajza, dhe më thonë, edhe u fasionu realisht me talentin që kanë këta, tri, të si dhe mos një vajzë e re që ke, dhe më thonë, super talente, vetëm se këtë një vynë punë, i vynë
disiplinë më madhe, domethënë edhe fokus sa më të madh në sport domethënë. Ne u koncentruve në kondicion, më mermenja duhet të kemi se kemi talent po për kondicion. Ato dyja shkojnë domethënë krahas njëra tjetrës, domethënë përgatitja fizike dhe përgatitja taktike dhe teknike shkojnë domethënë së bashku, domethënë nuk mundet njëna nuk mundet njëna pa tjetrën. Se e kompoa që në shumicën e rasteve tek ne kemi vërtet talenta sportist, po kondicionin e kanë ose edhe kundërta. Ju mungan vullneti me dalë, me ushtru, thojnë kam talent dhe ushtrojnë veç pak, po kondicioni me ndoj që lunë shumë rrallë. Shumë e vërtet, edhe tash për sportista, si të mos sportista cilë synojnë diçka matë madhe, sepse se veç aktiviteti fizik ose rekreacioni i sugjeroj, dhe më thonë ti të marrë me së rëzisht, të përkushtohen ndaj qasaj edhe mos të hupin fokusin, dhe më thonë nëse shkojnë në stërvitje, dhe më thonë palestër 2 orë, që ato 2 orë me pas fokusin 100% në qëta, dhe më thonë. Kur të krynë stërvitje, në të një delë, rrënë me familje, dhe më thonë, po fokusin mos me hu pas njerë. Që ato që e cek almajet e mira, që dyrë tash e në qelë, dhe më thonë, edhe 3-3 ati kanë mundësi, dhe më thonë, edhe me dëpërtu jashtë, me në vetë të jetën, mirë po rezultatet e mdoja rastisht nuk ndodhen, dhe më thonë, duhet punë rutinore, punë gjithë të ditë, të javë, dërim, dhe sakrificë, jeta e sportistit është sakrificë, dhe më thonë, gjithmonë, lëndime, dhimë, të lodhje, shpesha nuk mund është edhe këta tritas, vetë në vitin e 4 në ekskurzion të shkollës nuk mujtë me shku puna e stërvitjeve dhe ndeshe që më pasë, është sakrificë, mirë po sakrificë, nëse dhe me arritë. Sakrificë e cilë janë fënd edhe të shpërblehet. Shpaguhet, e vërtit. Për këtë arsye, sporti, normal, gjitha profesionet ka nevoj shumë për dashnit madhe, për sporti vërtit duhet dashnit super të madhe, dorim super të madhe, sepse me një mosh shumë treti, duhesh mundo apri shoqnis, duhesh me pas një gjumë të rregullt, absolutisht, se ndikon shumë gjume të eksportis të kret. Në mënyrën e jetës. Absolutisht, dush komplet me qenë një farloj roboti, roboti njeri. Dhe të gjithë gjë e ke me kohë, sistemume, ushqimi me sasi, me gramaj, nëse dënë me arritë ato kulmet, po them, qoftë në basket në NBA, qoftë në tenis, ndikon shumë ljarë, po kret sporti, mendoj që... Dhe dhe kret sportet njëtë. Ja, e kam formulën e njëtë. Disciplin absolute, me me thonë. Pushim, ushqim, dhe më thonë që të sa një pasit. Kja, argëtimi, pak. Edhe argëtimi, dhe më thonë, ka ku njeri gjenë forma ndryshme edhe mu arëtu edhe mu shkollu edhe me mësu, dhe më thonë, ka kod një aftushme vetë, përse duhet një parë menagjimi maj mirë i kohës, i energjisë, dhe më thonë, i gjitha, sepse besoj që sportit, dhe më thonë, frimzën edhe për mu shkollu, tjep energjie ma pozitiv, ki ma shumë përqendrimat mirë, dhe më thonë, edhe ki ma letë me avancu edhe në shkollim, dhe më thonë. Vetëm se i bynë qaj menagjimi pak i kohës, i në energjisë, mi nda prioritetet edhe qaj. Dhe është ajo që zakonisht sportistat kështu në medje në shumë të fort, po forim për shumicën, se ka dhe prej atyre që shpesh dhe devijojnë, sidomos kur ju ndodhen lëndimet të ndryshme, ai depresioni, ankthet e gjitha këto, por në shumicën e rasteve sportistat të cilet e kanë këtë jetën që ceke më herët me disiplinë, me organizim të jetës të mirë, edhe me nësisht janë shumë të fort, do të njëtë pregaditën, fokusohen për diçka dhe... është e mira e sportit, dhe më thonë, ka tjetë mira përveç fizikut edhe këtune rezultate, benefite, dhe më thonë, e ka të mire, dhe më thonë, një ma energjik, ma pozitiv, ma i këfjelt. Mendja është ma pozitive. Ta është të marë parasysh që normal që nuk jetë është ma aktiv, po ushtrimet e di që bënë gjatë, i bënë edhe në shpe. Ne këto i praktikojmë disa ushtrime për njerës të cilet nuk dojnë në shku në fitness, njerës të cilet nështëta nuk dojnë edhe me praktiku vrapin njash, por që mujnë mi bo ushtimet në shtëpe. Me disa gjana të thjeshta, por edhe gjana të cilet mujnë mi blej që nuk ushtojnë shtraj. Këtë herë, po i marim këto, nuk e di që shi qunti, unë i famë lastika. Lastika. Njën ushtrime shumë të mira, që vërtet kanë efekt, por njëtë në po këtë ushtim që kena me praktiku, është i lejtë, por ka shumë efekt edhe të këbarku, po edhe të këmbët, besave të vitet, e ka që tojnë të rejnë një, fruin, po. Kështu që, të bojmë. I bojmë, dhe me tonë vëtëm një seri, vëtëm sa për me demonstru, edhe herë trupi drejtë, është special, ka mone drejtë, të regamone ty,
Edhe e bojmë kushto, dhe me thonë 15. Kjo është për pjesën e barkut, për pevrim edhe këmbët. Edhe vithet, edhe krat, krejt ekipo. Krejt trupe, realisht. Ky lastiku e ndjeman atë rezistencën që me qenë ushtimi pak më i fort, më i ashpër. I kena bërë 15, nuk pëtë mune ma shumë. Ola! Se ki pa edhe kur folë, e dhe më zonë në shumë pak është, visë pevrin që është e mira. Po, është më shumë i mirë, dhe më tjetërën e kemi kështo, që më zonë dojë, se ma zi kur po folim, po pritojmë edhe muskrit. Dhe me thonë, këto është mirë me praktiku 3 herë 15, ose 4 herë 15. Varsisht prej, dhe me thonë, kondicionin që shë ke. Tjetër është, durët kështo, i vendosin. Tash mund është me bu, është ma e letë në është edhe kjo kështo, për komët... Mune e përshkoj pak ma letë. Okej. Qështo me shku dhe i nalta? Tash, komët i ki kështo, një. Me gjishta e marë edhe e ngrej. Edhe kjo herë 15. A pivrin? Po. Edhe muskit e barkut? Edhe këmbët. Edhe të këmbët. Okej. U kry. Këta besi që e pate kështo ljofështirë. Pak e lejtë kështo që e pojnë. Edhe tjeta, se për regulloj këtë. Edhe njajti. Së pëtë punoj ma shumë. Ti të tonë, ah, qëka i bona vetit. Qëka i bona vetit. Kështë të qëmë. Kjetëra po, deja të më nësh. Edhe është kja. Frymarja. Kaqë. A përshet duke në leta, veç edhe pse i këm praktiku të lodhen, por që kanë efekt, kjo është edhe nëseshme. Këta elastikat janë shumë të mirë. Po. Edhe pse nuk janë, dhe më dhanë, nuk të aronojnë shumë, po të fokusojnë të aman që ato pjesë që... Pikrisht e rezistencën që të abojnë. Që dënë mi ushtru. Pikrisht ajo rezistencën që të abojnë të epat, po thamë, ushtrime në bojnë edhe ma efikas. Këto ushtrime mund mu bode pa këto, por që efekti është ndryshe. Edhe vërtit, kështu, unë nuk jem tip që ndjersitem, po kur i bëj ushtrimet me këto lastika, unë e vrejat atë shkrigën e ndyrave. Të pim pak uj, a ki nevoj. Masit komëndu e kam një dhurat për ty. Fanderit shumë. E di që bën shumë hapa në për Prishtinë, sidomos për tash, kam e të ndimu shumë se kjeme pa sa hapa i ki bu. Edhe nështë amasi nuk del fare me vrapu se thu e i sot i pas nabon 20.000 hapa. Se di krit pun t'i bën në kam, terenet, i shikon terenet, qka ka, je buni farë dhe inspektore. Kjetë përfyr ku ka nevoj. Gjë që është shumë e mirë, besi që e din. Kjo është duratë nga Gorenja, kështë e praktikaj. Se do këtë që është ma interesant kërë. Falënderit shumë. I matë hapat, i matë gjumen, sa e ki bo kalitet. Nëse s'pengon me flajt me ta, ki do me thonë gjumen e gjitha ato. Kalorit sa e ki hargju, pas ta e ki nëse vrapan, e programan, e gjitha këto. E tash, kur jena të sporti, shëndeti, ushqimi, falem shumë qka, për këtë emision që nuk ka minuta shumë gjatë, vërtet trajton shumë tema, po të gjitha lidhen për shëndetin, ushqimin, besa dhe për atë anën normal estetike, se gjithë ne dojmë më dokë mirë, të gjithunit kër je i shëndetshëm edhe du është më dokë mirë. Shkanë kjo është si kur zingjirë. Tash jo më politikë, jo me ekstra obligime, e di që nështë ta edhe ju me është këtë më përgjësi, nuk është që për t'i jepë një kështu rëndësi pamjes estetike, keni shumë të letë, pak i lanë plëkë, pak sa të edhe u kry. Por që shëndeti
Tek dhëmbët është shumë i rëndësishëm. Piki dhëmbët të shëndetshëm, s'ka nevojë ndonjë rregullim, por do të bëjmë një estetik tek një ordinancë matologjike që është shumë të mirë, joni dent, do të bëjmë zbardhimin e dhëmbëve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kemi parasysh që kohën e kitë limituar, mbylli sytë.